javë. Tash e pyesim ambasadorën dhe ju tregojmë edhe pse e kemi këtu ambasadorën Caron Lobbezoo. How do you pronounce it? Lobbezoo. Lobbezoo. Yes. Okay, Lobbezoo. I almost pronounced it in Italian. Also sounds nice. Yeah, okay, cool. Caron Lobbezoo. Good morning. Welcome to our show. So we have a lot to talk about. We have Indeed. a lot of days that we will have to cover. So yeah, you can start anywhere you want. What's going to happen today? Today, yes. Today we are going to start our commemoration of our 15 years of diplomatic relations between the Netherlands and Kosovo. And today we will start with art. Okay, do të thonë sot ja fillojnë me shënimin e 15 vjetorit të relacioneve marrëdhënieve diplomatike mes Kosovës dhe Holandës dhe do t'ja fillojnë me art në ora 1. Yes, and we've chosen the theme, the future is, because the Netherlands and Kosovo have, of course, 15 years of diplomatic relations. So we have a past, which is good. You need to know your past, but we also want to look towards the future together, our future together. Before we go at the organization about 15 years... I have to translate first. One sentence. Okay, so Masi ideja është, domethënë, the future is, e ardhmja është, në atë temë, domethënë, do të fokusohen. Kemi, domethënë, të kaluar me Holandën 15 vjet. Domethënë, ja kemi relacione diplomatike me njëherë mas pavarësisë të Kosovës. Edhe tash vazhdojmë me fol për të ardhmen këto ditë në vim. Before we go to talk about the organization about 15 years relationship Kosovo and Netherlands, how do you describe these 15 years? I would describe them as very good. I think we were one of the very first countries, together with a number of other ones, to recognize Kosovo and to see that Kosovo is our youngest new country in Europe. And I think we have become very, very good friends with a lot of exchanges between our peoples. Erza e pyeti se çysh kanë qenë relacionet deri më tash, çysh ishe para se me fol për të ardhmen. Tha që kemi pas relacione shumë të mira, një ndër vendet e para, domethënë këto 15 vjet, një ndër vendet e para është Holanda që e ka pranuar Kosovën. So the art exhibition is today at the Center for Narrative Practice. Yes. Qendra për praktik narrative, që ka emrin për I forgot how it is in Albanian actually, Center for Narrative Practice, but I will find it. Edhe është një ekspozitë artistike që është kuratori saj është Bardhi Haliti, dhe çka është e rëndësishme është që në vërtetë i kanë sjell artistat që jetojnë në Holandë. Kjo është e rëndësia e krejt kësaj jave. So I started now talking a bit more than you what you said. So what's important about this entire week actually is that you actually brought Kosovars who live and work in Netherlands to bring their experiences here, which I think is great because it's the best way to actually learn about Holland is through people who have experienced both Kosovo and Holland. You have exactly said what the reason was for why we have chosen this approach. I think it's really good that people who live in two cultures can bridge also the gap between our two cultures and our countries, and who are basically the experts to talk about their very specific subjects in which they are all very successful actually. So yes, the artists today are of course two young artists, Miranda Gashi and Arjen Temrij, who will have beautiful pictures about the Netherlands, about their lives in the Netherlands. They are storming the contemporary art scene in Holland, and of course Kosovo artist Jakub Ferry will also be here because he has been working in the Netherlands, studying in the Netherlands, and he will show us what things, his perception of things in the Netherlands, what is very Dutch, and he has done beautiful drawings which will be on display there in the Center for Narrative Practice. Shumë e bukur në vërtet mënyra që kanë zgjedhur me bojë, që tregon që arsyeja pse u bë kjo javë kështu është se mënyra më e mirë e komunikimit është kjo. Domethënë me kosovarë që jetojnë në Holandë dhe që janë shumë të suksesshëm atje, vinë këtu dhe i ndajnë përvojat. Ma mirë se më na tregu dikush domethënë që s'është i Kosovës, ata dinë edhe mas mirë të qysh me nda përvojat me neve. Në ekspozitën që hapet në ora 1 në Center for Narrative Practice në Prishtinë, ka me ekspozu Miranda Gashi, Arjen Zymeraj, domethënë fotografitë e tyre qysh e shohin ata Holandën me sytë e tyre. Po edhe Jakub Ferry,
Jakub Feri është artist që e ka përfaqësuar të Kosovën në Venedik, në Venecia, do të thonë është shumë aktiv mes Kosovës edhe Hollandës. Future is art. This is the first. Kjo është e ardhmja është art. Tani vazhdojmë, e ardhmja është digjitale. Sot. E ardhmja është digjitale. Është me datën 22. Po. Se datat janë të ndryshme, nuk janë të gjitha eventet sot. Sot është me 19 maj, pastaj vazhdon krejt java është në mbushur me aktivitete. E ardhmja është digjitale, është me 22 maj. Do të thonë, now we will go to business cooperation. Yes. So the first day is the future is digital. Samir Salimi, he will be here with us. Samir is also Kosovar Dutch, and he has sort of combined his love for data together with his business sense, and he is the founder of Prime, which is a Dutch company which has a branch now also in Kosovo, and they do a lot of data for supermarkets and what supermarket chains, their programs, what do the people in the supermarkets buy. But he will talk about what is it like to be an entrepreneur, both here in the Netherlands and here in Kosovo. So that is what he will. Cool. Të ne kemi një ndërmars, që është ndërmars që punon, ka një kompani Prime atje, edhe që punon me supermarket atje, me dhonat e blerjeve, edhe tregon për përvojat e tij. Në se si është me qenë ndërmars mes Kosovës dhe Hollandës. One of the most interesting days that you have actually is the one with the first time I heard about this university, they told me it's like the Harvard. It is, the Harvard of agriculture. Absolutely. And that's on 23rd. That's true. Wageningen University is leading in a lot of research for agriculture. Trim Brasila is working there. He's a researcher there, and he is. When he said it to me the first time, I was like, "What are you talking about? How computers and plants can talk to each other?" And as the future is digital, you see also that the digital future is moving into agriculture, and how. Digital techniques can be used, for example, to increase production, to harvest on time, and I believe you will also be on your agricultural show as well to talk about this. Po të regon për Trim Bresilën që ka marrë për një universiteti. What was the name of the university? Wageningen University. Për universitetit që është edhe një farë është Harvardi i bujqësisë, të më thoni për universiteteve më të mira të bujqësisë në Evropë. Edhe për këti universiteti, Trim Bresila vjen me të regu se qysh mundet mu inkuadru robotika edhe automatizimi i punës, dhe më thonë në bujqësi, qysh mu shpejtu proceset, edhe qysh mu rrit edhe rendimenti përmes përdorimit të bujqësisë digjitale edhe të robotikës. Ta shpedim krejt kemi problem me fuqi punëtore, po na ikim punëtorët. Just saying to the audience that adding that we all have a problem now with workers, finding workers and stuff. So the way is maybe also going into robotics and agriculture. We go on with future is education. Absolutely. Future is also education, and you need a good base to become a successful person in life, and that is education, of course, but I don't need to explain that to anybody. But yes, future is also education. We have invited a Deputy Minister of Education, Edo Namoloko, who has done her PhD at my own university in Leiden. And she and two other guests who have studied in the Netherlands will be talking about what is it like if you study in the Netherlands, what is student life, do you have to learn to ride a bike? Yes. and what is it like? How is it different from studying in Kosovo? And what is expected and not? Yes. And since we have quite a lot of people who go and study in the Netherlands, I think it is interesting to listen to their stories. Kemi edhe një shqiptare, do të thonë një kosovare që ka studiu në Hollandë, që është zëvendësministre e arsimit. Do të flasim edhe për arsimin, do të flasë edhe ajo për edukimin atje, edhe për universitetet atje, edhe ambasadorja dhe që duhet me mësu me vëzit edhe bicikletën, nëse jetoni në Hollandë. Hollanda është ma e lehtë në vërtet për bicikletë, se është kejt e rafsht,
po është pak më vështirë më orientu, s'mundesh më orientu në Holland pa Google Maps. Po dhe rrugë janë më të përshtatshme se në Kosovë për me vozit ndoshta bicikletën. Zëvendës ministre ka me folë pra me 24 maj pej orës 2 për arsimimin atje dhe për përvojat e saj dhe krahasimet mes Kosovës dhe Hollandës. I was talking about how Netherlands is like very sorry about that fly. Yeah, fly is our next guest. Your next item. How Holland is like very flat. It's very hard to actually find your way without a map. Because you don't have so many references as hills and mountains and stuff. No, but you get used to it, and we love signs in the Netherlands. So there's a sign everywhere, so you can't get wrong. Everywhere, so you cannot get lost. Tash në Holland që vështirë me gjetë rrugë të pa harta, po tha, okay, tha mësohesh, pse është ketë rrafsh, domethënë, mësohesh, tha ambasadorja se kemi shenja, I dojmë shejat shumë, tha kemi sheja gjithandej. The 25 May is about diplomacy. Yes. No diplomacy. Absolutely. No diplomatic relations without diplomats. And we have invited the Kosovo ambassador from The Hague, but also one of my colleagues, Aguneta Sukai. She works at our permanent representation in Brussels, and we will talk, and I'm also on the panel, we will talk about our job. What is it like to be an ambassador? What do diplomats do? What do they don't do? How do you do a meeting? How do you represent your country? Sounds like very high. How do you represent your country? But then basically we see a lot of people, we look after our citizens, we meet people, we go out. We try to get to know the country as much as we possibly can. So these are the things we will be talking about. What is it like to be a diplomat? Do më thonë me 25 maj flitë edhe për diplomacinë. Si është me qenë diplomat, edhe 3 diplomat që punojnë në Kosovë, Holandë edhe në Belgjik, do të flasin aty. Është Caron Lobbezoo, është Dren Doli edhe Agoneta Zukaj, do më thonë që do të flasin. Krejt këto mbahen në Center for Narrative Practice. Center for Narrative Practice, so we tell the audience, is by the library. Yeah, it's all Hifzi Suleimani Library, indeed. Do të thonë është biblioteka Hifzi Suleimani. Where Manifesta had a lot of its events as well, so we are using that space. Është biblioteka Hifzi Suleimani, këtu në herë para luftës e kemi qujtë biblioteka Miladin Popović, ka qenë një shtëpi shumë e vjetër, e tash Manifesta e ka renovu bibliotekën, edhe është një vend shumë I bukur për krejt këto ngjarje që fillojnë prej sotit në ora 1, do të thonë ti përsëritem edhe një herë, është ekspozita artistike e Jakub Ferit, Miranda Gashit, Arjan Zymerajt, pastaj Ministre 2 është për digitalizim, Ministre 3 është për bujqësi, Dejthanën pushojmë. Prej Dejthanës ja fillojmë prap. E ardhmja është e gjelbërt, e ardhmja është arsimimi, e ardhmja është diplomacia, e ardhmja është gjithëpërfshirja. The future is inclusive is also on 26th of May. Yeah. The future is dance. Yes, yes. Shall we do inclusive first? Yes. The future is inclusive. Well, of course, in both the Netherlands and Kosovo, everybody is the same before the law. But we also see that there are groups within both our societies who still struggle to exercise their rights and to be seen by everybody else. And one of these communities is, of course, the LGBTIQ community. And we have invited a number of guests who have been working both in the Netherlands and here in Kosovo, and they will be talking about their experiences and also exchange that and how it is similar, what kind of processes everybody went through. So that is one of the things we will be discussing on Friday. Ardhmja është gjithë përfshirëse, flitet edhe për personat, do të thonë që kanë probleme me përfshi shoqëni edhe nuk pranohen ashtu si duhet në të dy shoqënit në vërtet, edhe në Holandë edhe në Kosovë që ka ende punë për të bërë. Flitet për edhe kam pas lexim edhe të poezive nga Luan Buleshkaj, Albert Selimi edhe Uresa Ahmeti, edhe diskutim në panel edhe për çështjet edhe ligjore, edhe shoqërore, edhe të fokusi është te personat e komunitetit LGBTQI. Pastaj vazhdojmë me
vallëzim. Thermokis. Thermokis, yes. Thermokis. Of course, if you have a party, you should also have like a real. Yes. If you celebrate something, you need a party. You need to dance. Brampton on Friday. Yes, on Friday we close off our week with a dance party, and the reason is, Kosovo has very great artists. We have great artists. There is, I think, even a song of Dua Lipa and Martin Garrix, so DJ and Dua together. So couldn't it be more lovely? And we have invited Jim Elsani, who is a DJ, Kosovar DJ from Amsterdam, and he is coming to play, and he will play at Thermokis, and that's where we will have our dance party, because Future is also dance. Ardhmja është vallëzim. E kemi Jim Elshanin, që është DJ që jeton në Hollandë. Vepron në Amsterdam, dhe ka me performu në Thermokis. Prej orës 8 deri në ora 12, 26 maj. Sot një javë, tamam për mbyllja super një javë shumë qartë. Plot aktivitetet që mundeni me ndjek gjatë komplet javës, e sidomos të premten, ku se deni ku me shku, qysh me organizu, mundeni me shku me ndëgju një DJ shumë dashur mbi gjitha që është shqiptare dhe që funksionon në Holandë. Kjo është në të vërtet njerë e këshur në serialin, epizodin e parë, të na, se më nësë në 6 kam ja fillu, kjo është deri në 12 natës, edhe ma vonë sigurisht. Pani se na jemi mësu me shku ka fundi, nuk shkojmë kur në fillim. Edhe të një pashtoni deri në ora 12. So, we have a show that's starting on Friday, next Friday, so I said, after you watch our show, you go to the party. So, how many years have you been involved in Kosovo? I'm here now since August 2020, so almost 3 years. Almost 3 years. Yes, almost 3 years. But the first 2 years was with COVID, so that was a bit weird, I have to say, for a lot of people, including for me. It was weird everywhere. It was weird everywhere. Did you have COVID? I got it once, but I didn't get it here. I got it in the Netherlands from my colleagues when I went to the Ambassadors Conference. So they gave it to me. It was a super spreader event. Was it the first time that you came here in Kosovo, the August 2020? The first time I came to Kosovo, but I've been in this part of the world before, yes, and posted as well. E betëm që sa vjetë është ambasadore në Kosovë, është tha pej gushtit 2020, më thënë gati 3 vjetë, që ta është edhe 2 muaj bon 3 vjetë, dhe të regoj që po ka qenë këtu, dhe më thënë ato 2 vjetë të Covidit, që ka qenë pak çuditshëm, e pyta e ka pas Covid, më tha që e ka pas, po e ka marrë pej konferencës së ambasadorëve në Hollandë, pej kolegët vetë, edhe erza e pyti se a ka qenë ndonjëherë në Kosovë dhe para se me shërbysi ambasadore, të regoj pra që ka qenë në këtë pjesë të botës, dhe më thonë në Balkan, po jo në Kosovë. What does visa liberalization mean for you? It means that it is almost embassy over. Huh? It means that it is almost over. That's what it means to me, that the EU has now decided that it will be in place as of the 1st of January next year. Future is brighter. The future is very bright. Okay. I always say, when you are friends, you don't always agree, but you're still friends. Pajtosh mos më pajtu. Pajtosh mos më pajtu, që ato që e përmendim gjithmonë. Pyta për liberalizim të vizat, që ato më thonë, do më thonë që gati u kry, edhe kjo punë që ja fillon prej, që në vërtet Evropa është pajtu që me pas, do më thonë, mos me pas nevoj për viza, e ardhmja është, do më thonë, e ndryqme, po edhe të regojnë në fund ta që na mundëm me qenë shok, po mundëm me mos më pajtu ndësa në një thanje që e përdorim na shumë shpesh edhe në emisionin tonë. Bile edhe dje kemi pas një thirrje telefonike kur tha, unë nuk jam për me pas partnerin, do më thonë, të huj, po me afru në shpejt hujin, atër veç i thëmë për hajrë. Do më thonë, veç pajtohet, ka në qenë një prej matë mirave. Thank you very much, Caron, for being with us. It was great. Sorry, I don't know, is it okay to call you on your first name? Because Yes. I know in ambassadors you say like Your Excellency and stuff, but we don't That is, really you use that. are a very informal show, so that's fine with me, and his or her excellency is for official things. For official things. E vetëm që duhet më thini ambasadori se e thira në emër të parë, do më thënë thash Caron, po tha a ka nevojë me thonë ekscelenca ju e tjerë, tha jo, ato janë persone ma zyrtare, mas jemi emision shumë ma jo formal, atër
mundem me qujtë edhe veç me emër edhe me mbiemër, jo Excellenza. So I was actually searching on the internet when I saw HE, I forgot what it stood for, and then I saw that it stood for Her Excellency. Indeed. Yes. Yes. Këshyra gjithmonë para emrit është HE, i qëndron para emrit që i bjen Her Excellency, do më thënë Excellenca e saj në do një bjerë në gjuhën Shqipe dhe gjithmonë para emrit vendosit që është edhe këtu në agent. So, all the information people can find at the Dutch Embassy. On our social media channels, we are communicating a lot about that, so please follow us if you want to. And yes, well, we've been here with you, and I think it's every day you can find our program for the day to come. Okay. Te rrjetet sociale të Ambasadorës së Holandës mundeni me gjetë krejt informatat për gjitha këto që i folëm këtu edhe që janë në këtë broshur. Sot te Biblioteka Avzi Sulejmani në Prishtinë, në qendër aty te Europe House, domethënë ku ka qenë te komuna e Prishtinës, aty afër është. Aty mbahet pra ngjarja, hapet kjo ekspozita, ja fillon me Jakub Ferin, Miranda Gashin dhe Arjan Zymeraj dhe krejt gati përveç termokisit, krejt janë në atë vend i merrni informatat për krejt ngjarjet. E kemi edhe një pyetje para se me dalë të lajmet. Që lidhet prap me Holandën. Prap me Pyetjen Holandën. që ma herët e pam sa i përket flamurit të Holandës. Po. Cilat janë ngjyrat e flamurit të Holandës, derisa dhe të kemi pyetjen në dalje. Ajo në kuqe e verdh. Janë 3 opsionet, e kuqe e verdh, e kuqe e bardhë dhe kaltër, apo portokallt dhe e kaltër. So we have another question now Yeah. about Holland. What are the colors of the flag? And I'm not saying anything. Yeah, you don't say anything. And well, now we cannot talk also about the orange because then we will give away the answer. Yes. Because I would like to know, like, why do you use orange so much? I can tell you. Why do you use orange so We much? use orange so much because it's the color of our royal family. Our family is called Okay. of orange. Okay. Yeah. Dhe më thonë, so, and it's Holland is a monarchy. We have a king, yes. Yes. Holanda ka mbretëni edhe e portokallta, pse e përdorin kaq shumë të portokalltën, ose është ngjyra e mbretënisë, do të thonë e familjes mbretërore në Holland. Mirë shumë. Tash kalojmë, interesant sot mysafirin kemi ambasadorën e Holandës, ma vonë kemi Skënder Sherifin që na vjen prej Belgjikës. Domethënë